e parë që jemi njoft me njerëzit e atij, me më fut në kurthe që unë ta tradhtoja atë. Po nuk për kurrë. Edhe ai pranoi ka dash fort. Se nuk e kam tradhtu. Ne kur jemi nda me tim shoq, ai më futi duart në fyt. Më doli jashtë, gjuha për jashtë. E para herë, edhe një herë kur isha e re, po më gjë atje s'ka dale. Bën fjalë sepse unë po i tregosha dritën gocës, që kështu kështu më ndodhi me babin, ai kishte, e kishte gënjyer, edhe unë i mora duke fol me gocën në telefon, ai ma mori tol telefonin, ishte nga ato telefonat që bën dyshe kështu. Që hapen. E kapi, e thyu kështu, ma futi mu, më hodhi në divan. Edhe këmbët e mia, duke përplas, i ke pa ato filmat që i mbysin kështu. Tmerr. Duke përplas, pa dashje qëlloi kanën. Në organin gjenital. Po, ja boni kështu dhe më la. Nga aty shpëtova unë.